shpëtim zyrtar të zyrës kundër mashtrimit në Bashkimin Evropian, që deklaron se ka informuar autoritetet përgjegjëse, përfshirë autoritetet e drejtësisë, mbi raportin përfundimtar të zyrës së Olafit sa i takon abuzimeve me fondet në sektorin e bujqësisë. Unë nuk e di se çfarë më shumë zyrtare kërkoni ju, besoj ministra e bujqësisë është prezent dhe do duhet ta ketë marr raportin zyrtar të Olafit. Nëse nuk ju kanë sjellë, do të thotë që autoritetet e Bashkimit Evropian nuk kanë besim tek qeveria shqiptare, sepse punën e tyre e kanë përfunduar dhe autoritetet përgjegjëse sipas njoftimit zyrtar në faqen e Komisionit Evropian e kanë dërguar në Republikën e Shqipërisë tek institucionet përgjegjëse. Në qoftë se Ministrinë e Bujqësisë e kanë shpallur skenë krimi, sigurisht që mund të mos ja kenë vënë në dispozicion, por unë besoj që raportin e Olafit ja kanë vënë dispozicion ministrisë. Jo, ja kanë vënë, zonja ministre? A ju a kanë vënë? Po ju pyes drejt për drejt. A jo a kanë vënë dispozicion? Atëre kanë shpallur skenë krimi Ministrinë e Bujqësisë dhe me shumë gjasa nuk kanë një përgjigje nëse e kanë marë apo nuk e kanë marë raportin. Por fakti është që raporti është përfundimtar. Dhe mocioni me debat i kërkuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike bazohet në një njoftim zyrtar të zyrës kundër mashtrimit në Bashkimin Evropian. Asnjë e dhën e shkruar në kërkesën për mocion me debat nuk është as thashë them, as aludim, siç e quajti qeveria raportin e Olafit, por është dokumenti zyrtar që vetë ky mekanizëm kontrolli në Bashkimin Evropian ka bërë zyrtarisht publik. Dhe në këtë raport theksohet se pas hetimit të rasteve të denoncuara pranë zyrës, është vërtetuar që nga Republika e Shqipërisë, institucionet përgjegjëse, është abuzuar me fondin e dhënë në kuadër të programit i par 2 në vlerën 33 milion euro. Përpasoj ky fond konsiderohet i papërshtatshëm dhe i sugjerohet Komisionit Evropian të pezulloj dhënjen e fondit të programit të ri i part 3 në vlerën 112 milion euro, para këta që do duhet shkonin në ndim të fermerve shqiptar, derisa të meren masat apo përcaktohen mekanizmat e duhur ligjor për të mbrojtur interesat financiare të Bashkimit Evropian. Me vullnetin e mirë, sepse këtu ka kolegë që përfaqësojnë zona rurale, që kanë ardhur në parlament me votën e fermerve që presin të marrin dhe të përfitojnë nga këto fonde, opozita i shtriu dorën majorancës, jo qeverisë, sepse qeveria e thash është pallur skenë krimi, i shtriu dorën kolegëve të majorancës që të bëjmë gjithë bashk të analizojmë gjetjet e raportit Olaf dhe të miratojmë çdo mas të nevojshme ligjore në koordinim me institucionet e Bashkimit Evropian në funksion të zhbllokimit të fondeve 112 milion euro që do duhet përfitojnë fermerët. Nëse do kishim përdorur këtë çështje për politik, padyshim do kishim drejtuar vetëm gishtin tek përgjegjësit e kësaj situate, pa ofruar asnjë kontribut se si dilet nga kjo situatë. Mirë po, për shkak të abuzimit qeverisë, këta nuk kanë asnjë pasojë. Këta po nuk patën fonde që t'i vjedhin t'i fusin xhep, siç i fuste Ilir Beqa, këta nuk kanë nevojë për fonde, këta nuk i duhen fondet e Bashkimit Evropian. Por ata që vuajnë pasojat e kësaj papërgjegjshmërie qeverisë janë qytetarët shqiptar dhe ne jemi në këtë sallë për përfaqësuar interesin e qytetarëve shqiptar. Dhe interesi i fermerëve është që këto fonde të zhbllokohen sa më parë të jetë e mundur. Dhe ne këtë kërkuam. Dhe nuk ka asnjë procedurë, zonja kryetare, sipas rregullores kuvendit, që konferenca e kryetarëve mund të refuzojë kërkesën për mocion me debat. I vetmi diskutim që bëhet
është brenda 30 ditëve, siç thot rregulloria, në cilën datë do ta zhvillojmë mocionin dhe do të votojmë rezolutën. Kërkesa për mocion me debat shoqëruar me rezolutë është një lloj si një projekt ligj që propozohet në kuvend. Nuk mund të refuzohet për fshirja në procedurë parlamentare. Është një lloj si një projekt vendim. Nuk mund të refuzohet shqyrtimi në procedurë parlamentare i një projekt vendimi. Dhe unë po të citoj rregulloren. Pa dyshim, ka këtu deputet që korumin 68 e quajnë 71 dhe thonë procedura është kushtetuese. Dhe hedhin votim në konferencë kryetarësh një kërkesë që nuk mund të hidhet në votim, sepse nuk njohin as ligj, as kushtetut, as rregullore. Por ne jemi këtu për të zbatuar kushtetutën dhe rregulloren. Dhe rregulloria thot, një kryetar grupi parlamentar ose të paktën 7 deputet mund të paraqesë një mocion me qëllim zhvillimin e një debati në kuvend për një çështje të veçantë dhe në përfundim të tij mund të propozojnë miratimin e një rezolute ose deklarate, teksti të cilës i bashkëlidhet kërkesës për zhvillimin e mocionit. Kërkesa për zhvillimin e mocionit i paraqitet kryetarit kuvendit, i cili brenda 3 ditëve mbledh konferencën e kryetarëve për të vendosur datën e zhvillimit të mocionit në seancë plenare. Pra as kryetari i kuvendit, as konferenca e kryetarëve nuk ka në kompetencë për të vënë në diskutim kërkesën e një grupi parlamentar për të zhvilluar mocion me debat. E vetmja kompetencë që ka konferenca e kryetarëve dhe kryetari i kuvendit më pas seanca plenare nëse nuk gjendet mirë kuptim për datën, është caktoj datën kur do ta zhvillojmë. Edhe për këtë rregulloria ka vendosur një afat, që nuk do duhet jetë asnjëherë më i vonë se sa 30 ditë nga momenti i paraqitjes së kërkesës për mocion.